vetë morsa tigat. Merhak. Morsa tigat. Bravo! Bravo! Ade Niku. Bravo Niku, bravo! Ade morsa tigat. Nico. Terminatori. Bravo! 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 Ishte një performancë Kreshnik Topore, pra men's bodybuilding plus 100 kg. Kreshnik Topore është dhe fitues pra I kësaj kategorie, pra plus 100 kg men's bodybuilding, ndërkohë që Kreshnik Topore merë medaljen e fitues të kësaj kategorie, bëjmë gati për të kaluar të men's bodybuilding absolute champions, pra është momenti final I kësaj nate ku të gjithë kampionët për do të karojnë për men's bodybuilding absolute champions, ndërkohë është Kreshnik Topore! Pra Kreshnik Topore, dashur, jemi përmes...